Ndrojmë tani temë, shteti i Kosovës dhe i Shqipërisë kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi për fshirë këtu aktivitetet që do t'i ushtrojnë të dy ushtrit. Qëllim mbetet ngritja e cilësisë së stërvitjeve të të dyja vendeve. Ministria e Mbrojtjes e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë kanë nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi, e cila përfshin rritjen e bashkëpunimit mes dy shteteve shqiptare, përfshin rritjen e numrit të aktiviteteve që do të realizohen së bashku nga të dy ushtritë. Kam kënaqësinë të prezantoj arritjen e marrëveshjes midis Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë dhe Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Kosovës. Një pikë tjetër që ka më rëndësi të madhe është stërvitja e trajnimit ushtarakat për bashkë, me ngritje dhe angazhime në edhe pjesëmarrje në operacionin ndërkombëtar me të ardhmen. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Niko Peleshi rikonfirmoi gatishmërinë e Shqipërisë për mbështetjen ndaj Kosovës në të gjitha proceset integruese. Shqipëria ka qenë dhe do të mbetet mbështetëse e pakursyer e të gjitha proceseve integruese të Kosovës në strukturat euroatlantike. Ne kemi përshkruar atë rrugë në të cilën Kosova aspiron, pra rrugën e antarësimit në NATO. Integrimi i gjithë Ballkanit Perëndimor në strukturat euroatlantike është i rëndësishëm për Shqipërinë, është i rëndësishëm për Kosovën. Në konferencën e dy ministrive të mbajtur pas takimit, u tha se marrëveshja e re nënshkruar është mbi bazën e disa marrëveshjeve ekzistuese, por që rrit bashkëpunimin në nivel më të lartë.